Aty ku lumi e ndon qytetin në dysh, e nga brigjet, njerëz shikojnë me frikë njëri tjetrin. Dikush ka vendosur ta injorojë realitetin. Çdo emocion i këtij djaloshi shprehet me një ngjyrë, e të gjitha ato ngjyra së bashku krijojnë punime të mrekullueshme. Si fëmijë kam pasur dëshirë me pikturu, më ka pëlqyer piktura, kam bo punime të ndryshme, cilat i kam paraqit në shkollë, kam marrë lëvdata të ndryshme, që më pas ato më kanë qenë shumë motivuese për mu, për me vazhdu ma shumë, pikturën unë e du shumë, për shak se kur pikturaj, jam shumë ma i qetë. Që nga lapsi i thjesht e deri tek ngjyrat e vajit, të gjitha teknikat e punimeve i ka mësuar pa marr asnjë leksion për vizatimin. Për momentin jam të e bo këtë pikturë, është si një repërponim i pikturës një piktorit mirë njohur shqiptar si që është Simon Rota, që ka qenë një piktur që vjen prej Shkodrës, ka qenë ishë në zënë si pikturit mirë njohur Kol i Dramena, edhe unë kom posë dëshirë që me ripërponu me balë njerë si një remake. Besoj që është duke dalë mirë, materiali që është përdojnë këtë pikturë është në gjyrat e vajit, në pëllhur. Punimet të këti djaloshi janë ekspozuar e janë shitur në vendet të ndryshme, por punimi më i veçantë për të mbetet ende në galerinë e ti. Këtu janë për afërsisht rreth 50 ose më shumë punimet mija, ku ka teknikat të ndryshme, temat të ndryshme. Në kryesisht ka vizatimet, cilat janë punu laps në letër, po gjithashtu ka dhe punime që janë vaj në pëllhur, që janë kryesisht natyrës e pejsaj. Këto ka dhe punime me laps në letër, ndërto që më shumë të më pëlqen është kjo, është Sylvester Stallone, cilën e kam punu me Stilo Labs. Për këtë arsye më pëlqen, se është një teknikë ma e bukur. Si rezultat i orëve të pafundme të punës, portretet që sot i realizon Fatlumi janë të një niveli krejt tjetër. Gjatë kohës fundit, mas shumë t'i punoj portrete, por nuk ideon është edhe pikturat, si që janë natyra ndryshme, pejsaje, natyra qetë e tjerë, por punimi portreteve është bëllë si një loj profesioni për mu, për shak se ka porosit shumëta, si da të ne i punoj me pagesë. Përveç pikturës, kjo artist nga qyteti Mitrovicës meret edhe me dizajn grafik dhe karikaturë.